47 tonë cigaret sekuestruara fundjavën e kaluar kanë shkuar në rezervat të shtetit. Aty do të ruhen deri në përfundim të hetimeve. Sekuestrimi erdhi pasi në bordin e anijes Era 1 u gjykua se ishin futur në mënyrë të paligjshme në territorin doganor shqiptar. Sipas doganave, cigaret ishin pa pull fiskale dhe pa dokumentacion të rregullt. Dhe vlera tregtare tyre do të ishte 10 milion dollar nëse do të ishin hedhur në tregun shqiptar. Kështu në mënyrë të paligjshme do të shmangej detyrimi doganor me një vlerë prej 2.5 milion dollarësh. Sipas burimeve zyrtare të drejtorisë së përgjithshme të doganave, pohetohet për falsifikim të markave pasi dyshohet se gjithsesia ishte produkt i falsifikuar. Të njëjtat burime bëjnë të ditur se Ania Era 1, para marrjes së flamurit të Tanzanisë, ka qenë regjistruar në regjistrin detar shqiptar me emrin Kavaja. Kjo sasi e sekuestruar së fundi është e dyta më e madhe që sekuestrohet nga autoritetet doganore shqiptare në 20 vite. Pas sekuestrimit për llogaritë të hetimeve, 7 pjestarë të ekuipajit të anijes vijojnë të qëndrojnë të blokuar në portin e Durrësit. Burime nga kapiteneria bëjnë të ditur se anija do të qëndrojë e blokuar deri në fund të hetimeve, ndërsa fatin e 7 pjestarëve të ekuipajit do të vendosë prokuroria. Avokati i Idlir Tivari, kontraktuar nga firma Malajzeze, bën të ditur se të njëjtën do t'i drejtohet gjykatës së apelit për të apeluar masën e arrestit dhënë nga gjykata e faktit për kapitenin Volodomir Demakov.